pjesën e parë do të flasim për Supermanin. Fix për atë që po mendon, për Supermanin që ka lindur në 1938 dhe është supereroi që e ka shpëtuar kaq e kaq herë tokën nga gjithë rreziqet që janë kanosur. Do të flasim për Supermanin, i cili mbasi u dashurua, u bë edhe me një djalë, por në librin që do të prezantohet pas pak ditësh, djali i Supermanit është zgjedhur nga autorët të ketë një qasje seksuale bi. Pra do të jetë biseksual. E kaq është dashur që të ketë diskutime. Në Amerikë kanë qenë të shumta diskutimet që lexoja në faqen e CNN-it, lajmi i parë sa po pash teksa hapa syt sot në mëngjes, ishin mbi 22.000 komente të revoltuar, pjesa më e madhe për djalin e Supermanit që i kanë dhënë këtë qasje do të jetë biseksual. Do diskutojmë edhe këtu në studio, por e ndjekim në një përmbledhje këtë hero, jo vetëm amerikan në këtë botë që jetojmë, është i gjithë botës, i gjithë fëmijëve. Ndjekim. Të të gjithë kafeve ishin komentet edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për ajsa i kemi ndjekur edhe në portale apo në gazetat kryesore amerikane. Të ftuarit në Shqipëri, por edhe në Amerikë, nga me cilë do t'jemi në Skype, çfarë mendojnë? Neda Balluku, kënaqësi që jemi së bashku, mendimi yt i parë, vlerësimi për një djalë superheroi. Unë besoj që ka shoqëria jonë servir skena, filma, seriale dhe vizatimor që përbën realisht rrezik për fëmijët tanë dhe për shoqërinë. Dhe këtu përfshi dhunën, gjakun, edhe jam shumë e bindur që po të bësh një intervistë të shkurtër me, sidomos me prindër që revoltohen për këto imazhe, jam shumë e bindur që fëmijët apo adoleshentët e tyre kanë parë gjithë Squid Games-in. Kështu që për aq kohë sa seriali që po flitet ka shumë gjatë ditëve në Netflix. Ka një dhuntje zakonshme dhe thon gjithë këtë, pra ti nuk është se sheh si problem këtë aspekt. Pra kur ka dhun, kur ka gjak, kur ka lloj-lloj skenash me çfarë thua. Besoj që diçka që është e re ka vjen me një problematikë të caktuar. Duhen mësuar mekanizmat e rinj për t'u trajtuar tek fëmijët. Ato i diskutojmë. Po ka gjëra shumë herë më problematike dhe shumë herë më të rrezikshme. Sesa kjo, Anisa Ymeri, në opinionin tënd të parë, unë mendoj që ka një por të madhe në këtë histori, ka disa idhuj, disa personazhe, disa superheroin që nuk duhen prekur. Mund të krijojmë histori të reja, janë të paprekshëm, pra nuk mund ta cënosh ata aureolën e tyre. Po tani, apo kur them të paprekshëm, flas për mënyrën se si ne jemi rritur dhe ja kemi transmetuar të gjithë mesazhet e fuqishme të këtij personazhi brez pas brezi dhe fëmijëve tan aktualisht. Unë personalisht do shqetësohesha nëse fëmia im do të përballej duke parë në normalitetin e saj imazhe të tilla. Pa diskutim që ndajt një ditë mendim me Nedën, e cila thot që një të vërtet të madhe, dhe më thënë që ne kemi rreziqe shumë nda, me gjitha të ky është një shqetësim, duhet jetë një shqetësim, sepse kur problematikat të tila prekin sferën publike, duhet ketë pa diskutim, diskutime shumë të forta që të arrijet në marje vendimesh të tila. Tu, në vëndin e dur për diskutime, Eda Bano, si përmarse, në si përmarjen e vetë, kujdeset çdo ditë për mirëritjen e fëmijëve. Në opinionin tënd? Atëherë edhe unë duke u marrë me shumë me fëmijët në vijimësinë ditësime, ndeshemi me këto gjëra. Çështja e vërteta që është në krye të erës, po ti shikojmë filmat vizatimor për kalamaj që serviren, janë dhe unë çuditësha shumë në fillim, sepse shikoja për shumë Romeo dhe Julieta në, do me thënë, në personaje të tazëm foka që jam abitur, ose t'ilë fëmijët duke parë për shumë një film me makina, aty dashurojnë makinat. Dhe në fillim jam abitur dhe thosha çfarë janë këto gjërat për fëmijët e vegjël flasën. Ndërsa me kalimin e kohës duke ardhur, mirë, besoj që është një gjë të japësh shpirt sendeve, lojrave të ndryshme të fëmijëve dhe duke ardhur pastaj duke evoluar gjërat, jam personalisht jo deri këtu, por që çdo gjë të vi gradualisht dhe me një mas të caktuar. E, këto masat kush i cakton tani? Këto masat janë
studimeve bazohet edhe autorët e librit dhe duat ta saktoj këtu që bëhet fjalë për komiks, fumetti që është në italisht apo novela grafike për ta specifikuar, pra një përmbajtje e cila ka ilustrime me figurë dhe shumë pak janë ato mendimet e rrumbullakopit brenda një rrethi me 2-3 fjali që përcillen tek lexuesi. Për këtë bëhet fjalë, pra për këtë kategori novela grafike. Shumë shumë të madh për ish vërtetës. Sepse në botën e fëmijëve sot, ai imazh është deciziv, është vendimtar. Pra, sigurisht që mund të amplifikohen, edhe mund të thuash çfarë të duash, janë ilustrime grafike, ai shumë shpejt janë bindur çdo të jetë një film. Po. E kupton? Dhe e gjithë shqetësimi gjith cili është, pra, konkretisht, meraku është fëmia, duke parë dy djem që puthen. Jo, shqetësimi është këtu që një fëmijë vogël e ka të pamundur të kuptojë nëse ajo është diçka e mirë apo diçka e keqe. Sepse duhet kuptojmë që sa ajo është një gjë e keqe. Po, nuk po them që është diçka e keqe, po ti me çfarë vlerash ne duhem të rrisim fëmijën? Se këtu hyn diskutimi. Unë personalisht do doja që fëmia im të ishte si unë. Pra, për rrjedhoj, pa diskutim që nuk do ta shtyja drejt një jete të tillë. Duke, kur them e shty përmes vënjes, servirjes, e qarë, që t'ja edukosh, t'ja edukosh ti. Gent? Në Kanada, deri në vitet e vona 60, homoseksualizmi për shkak ka qenë dënuar me ligj, njësoj si në Shqipërinë komuniste. Pra, shoqëritë evoluojnë, por nuk do thotë edhe pse janë shoqëri më të evoluara ndoshta këto të perëndimit. Edhe këto kanë disa rregulla dhe kanë disa gjëra shumë strikte, të cilat me kalimin e kohës i kanë ndryshuar. Për sa i përket pastaj këtij romanit comic books, në përgjithësi janë moshat, po themi si mosha djalit tim nga 8-9 vjeç deri në adoleshencë, adoleshencën e hershme, adoleshencën e mesit, të cilët i shohin këto libra, i kanë qejf këto comic books, sepse kanë shumë figura dhe pak tekst. Dhe po jetojmë duke rritur një brez i cili nuk është se përdor shumë fjalën si fjalë. E përdor më tepër emojit apo shkurtesat sot. Në këtë kuptim, pra janë goxha të ndjekur. Këto novela grafike janë të ndjekura nga të rinj. Për ty si prind, për ty organizohen shumë, kanë një promovim të jashtëzakonshëm këtë lloj literature, sidomos në kulturën e Amerikës Veriut, me çfarë kam parë unë. Ka disa evente të përvitshme në çdo qytet, të cilat bëhen gatile vetëm për këtë lloj literature. Për superherojnë dhe për po që të shkoj aty tek pikërisht e thelbi i kësaj, që ti jesh biseksual apo homoseksual nuk është ndonjë heroizëm. Unë pak më shkoj konsideroj, është thjesht një preferencë, ashtu si që mua më pëlqenë, po themi, femrat, dikujt i pëlqenë, një mashkull më pëlqenë, ma i shkojt, një ferme i pëlqenë femrat. Në këtë pjesë nuk kam në i kundërshtim. Por fakti pasaj që të cënosh këto superherojt, nuk është një gjë dhe aqë e vonshme e ditëve tona, sepse ne kemi që në lashtësi për shumull janë hedhë hipotezat që Akili ishte homoseksual, sepse nga dashuria për Patroklin u hakmor dhe vrau Hektorin e tjera e tjera, që me një logik, po themi me gurë tresh, i bje që gjdo kush i vret për shokun, i bje që nga që ka homoseksual. Për te isha ka, dhe. Kjo pjesa e promovimit të diçka e cila nuk është heroizëm për mua, kesh preferenca seksuale nuk të bën hero, sa do i shtypur mund kesh qenë për një periudhë kohë, sot nuk jemi i shtypur. Logjika autorve ishte tjetër, që kanë nevojë të kenë heroin e tyre, edhe ata që kanë qasje të ndryshme, pra seksuale. Pra, një hero, pra. Por nuk i mundon fantazia. Anisa, pra, le ta krijoj një hero. Që do të thotë hero, që në qoftë se fëmijët që kanë potencialisht nuk do jenë strejt të mbeten pas superherojnë në këtë botë, nuk e meritojnë ata. Jo, le ta krijojnë një superhero. Po më krijojnë heronjë të tyre se fantazi kanë, se duhet të transformosh. Shiko, nuk jam kundër. Po le ta krijojnë një superhero për ata, që të ndjejnë të përfshirë. Ka pasur një damar. Aludime ka pasur, e qa nuk thuet, me gjitha këtu nuk bëhet fjalë për Supermanin, bëhet fjalë për djalin e Supermanit. Dhe janë dy problematika në këtë mes. Pra, e pare punës, a je shqetësuar si prind, a jeni shqetësuar si prindër për fëmijët, 9-18 vjeç që ta marrin këtë edukat?
Vjeta, mund të them unë diçka, në qoftë se nuk i marr kohën Gentit. Kjo është një saktësim shumë i rëndësishëm për të bërë. Pra nuk është Supermani original. Është djali i Supermanit i cili është një fëmijë i gjeneratës Z. Ajo që gjenerata Z nuk sjell, nuk është vetëm TikToku apo edhe Instagrami ka dalë nga moda tani, por nuk është vetëm TikToku apo janë këto mangat edhe gjithë pasionet që bëjnë fëmijët. Gjenerata Z ka një tendencë për treguar që kjo shoqëria jonë i ka të gjithë natyrat e njerëzve. Që nga orientimi deri tek mendimi, deri tek qasja që kemi ne për botë kuptimin. Patjetër dhe mua si prind më shqetëson ky imazh për djemtë e mi, për fëmijët e mi, por më tepër për fëmijët që jetojmë në një shoqëri që këtë mentalitet kemi dhe duhet ta pranojmë. Ama nga ana tjetër, po ti ndezemi drejt jeshile dhe të mendojmë diçka, është fakti që në moshë të hershme, pra mbas edhe më shpejt se sa mosha e djalit të Gentit, fëmijët tan kuptojnë që kjo botë ka natyra të ndryshme personash dhe i ndihmon që të mësojnë të respektojnë të gjithë, pra të përqafojnë ndryshueshmërinë dhe të respektojnë po njësoj. Sepse kjo në rast të parë është në të mirë të fëmijëve tan, sepse e di se është puna, nëse ne rrisim fëmijë homofob, racist, ksenofob, është në të keqe të fëmijëve tan, sepse duam ja ta mbaroj të lutem. Duam apo s'duam ne, atë të bëjë ta mbyll, patjetër ta mbyll. Duam apo s'duam ne, bota po bëhet globale dhe po shkon në një drejtim. Jan fëmijët tan që do mbeten mbrapa, fëmijët tan që do mbeten me mentalitetin e mbyllur, të pa përqafuar dhe të pa pranuar shoqërinë. Në emër të mentalitetit të hapur. Të bëj një pyetje të thjeshtë. Kemi një fëmijë, kemi një sekondë Anisa se me që Gentin e kemi përmes Skype-it. Po Genti. Ajo që unë nuk bie dakord, domethënë jam dakord, unë nuk jam për të rritur absolutisht fëmijët homofobë. Unë kam miq të mirë që janë homoseksual, artistë shumë të mirë, nuk kanë lidhje fare dhe ne s'bëjmë diskutime absolutisht që kanë lidhje me preferencat tona. Por nuk jam as dakord që ne të jemi dhe kaq gri. Sepse kjo grija, pjesa e shoqërisë grije dëmton më shumë një shoqëri në përgjithësi në zhvillim. Ne jemi shoqëri në zhvillim. Kudo, jo vetëm në Amerikë, në Shqipëri, në Europë, kudo, në çdo vend botës jemi gjithmonë shoqëri në zhvillim. Ama në emër të asaj shoqërisë së hapur ne po e shqyejmë shoqërinë dhe po shqyejmë të gjitha vlerat. Ajo vjen pak me vlerat që ne injektojmë fëmijëve tan familje. Pra nëse ne arrim të mbrojmë familjen tonë, mos merremi me familje të tjera, nëse secili shef familjen e vet dhe mbron familjen e vet dhe injekton vlerat e duhura, atëherë nuk ka pse shoqëria jonë të shkyhet apo të shkyhet ideale e familjes vendimtare. Është ideale të mbrojmë familjen që kemi krijuar, është vetëm familja ideale, sepse jo të gjithë. Është edhe shoqëria që bëhet nga ne, familja që ka krijuar vetëm fil, është e pamundur sepse aty për jashtë ke të gjitha stresat e shoqërisë dhe ka lindur të paaft për arritur fëmijën e tyre me vlera dhe fëmia e tyre do jetë në grupin me institucionet dhe prandaj është media dhe prandaj mësuesit që ti ndihmojnë prindërit që kanë të gjithë halkat e këtij zinxhiri që ju tha çalojnë secila në dimensionin e vet. Pra institucionet kanë problematikat e tyre, familjet e tyre. Ti lëm të mos unë po pyetja që kishe. Dua të bëj një pyetje secilit. Unë për shembull ja bëra pyetjes në momentin që pash paradite lajmin e CNN-it, dëgjova edhe komentin. Dëgjova edhe atë frazën brillante të presidentit Joe Biden për ditën botërore të ndërgjegjësimit. E cila ishte? Po që ishte ti duam njerëzit për atë që janë në pak fjalë. Po them këtë gjë. Deri në këtë pikë nuk besoj që ndonjëri nga ne këtu është kundër kësaj. Gjithë ne i do, por për te një libri i cili i dedikohet një moshe 8-15 vjeç, sikundër Genti tha. Këto imazhe detyrimisht do prodhojnë një film. Dhe detyrimisht dhe fëmijët më të vegjël se 8 vjeç do ta shohin, por edhe 8 vjeç një fëmijë e ka të pamundur të kuptojë që kjo gjë nuk po them që është gabim, sepse ai e zgjedh vet, po nuk e zgjedh 8 vjeç orientimin seksual një fëmijë. Dhe në momentin që ne jetojmë në një trysni të tillë të jashtëzakonshme, fëmijët gjanë mund ta kenë parë që sot këtë imazh dhe mund të mendojnë, një fëmijë 7 vjeçar mund të mendojë që kjo është krejt normale, unë shkoj në shkollë nesër dhe puth shokun e klasës, sepse mua më pëlqen shumë shoku i klasës. Ky është shqetësimi që un kam, sepse ajo që Neda thotë është bota ideale, secili në atë strofullën tonë të punojmë me familjet tona. Njerëzit si ne e bëjnë, por ne jetojmë në një shoqëri që është shumë komplekse.
jetoj në një vend që institucionet nuk i funksionojnë, që shkolla se bën si duhet punën. Ne flasim për pushtetin tonë që janë gjithë mungesat, por komentet në masë më të madhe negative ishin edhe tek faqja e CNN-it që po referohemi. Edhe Genti për aty ku jeton, po e ka këtë opinion. Ju ngatroni diçka shumë themelore, pavarësisht se mund të jenë, po themi, vende një çik më të përparuara ekonomikisht apo në legjislaturë. Problematikat janë njësoj. Njerëzit janë kudo njësoj. Njësoj janë. Unë them shpesh, e them ndonjëherë me shaka, ja them miqve të mi këtu, po kjo është shumë e vërtetë, dhe është një vërtetë e hidhur që në qoftë se këtu bie shteti 24 orë, këtu shikon jo vetëm racizëm, por këtu do të thërë njerëzit e do të shkatërrohet sistemi brenda 24 orësh në mënyrën më të paimagjinueshme të mundshme. Domethënë në qoftë se këtu bie ligji. Sepse edhe këtu njerëzit në jetën e përditshme, pavarësisht fasadave që krijojnë, edhe propagandës që bëjnë, jo po jemi të gjithë njësoj, kulturalisht jemi të ndryshëm, ngjyra na ndryshon, po ne jemi njerëz dhe nëse thash, në thelb, po ti të flasësh me njerëzit, do ta kuptosh se çfarë është racizmi i vërtet dhe që ekziston vërtet. Çfarë është edhe homofobia, çfarë është edhe frika ndaj gjërave të reja që ne njohim. Të gjitha këto në jetën dhe në shoqëri reale jeni të bindur që si një amerikan, si një shqiptar nuk është ndryshojnë shumë. Dhe i idealizojmë dhe njerë në këto shoqëri, do më të na duken si këshu, si diçka ndryshe. Jo, këta janë njësoj si ne, natyra njërzore është njësoj. Ndryshojnë të vetëm... Ida, me arsim dhe me karierë në Amerikë, dhe po të ndihja që e konfirmoje me kokë, që thoshte Genti. Po, e konfirmoje. Përshëndetje dhe njëherë, Bjeta. Po dëgjoja të gjithë parafolësit dhe i mbështetem plotësisht Gentit që thotë që jemi të gjithë njerëz dhe po flasim pikërisht për një çështje njerëzore. Dhe kur flasim për çështje njerëzore duhet shkojmë thellë dhe mbrapa dhe duhet shikojmë evolimin që të gjithë i kemi këto ndjenja në një lloj mënyre, që të gjithë i mendojmë gjatë kohës që jemi duke u rritur, jam kështu, jam ashtu, derisa zgjedhim kush dua të jem. Dhe fatkesisht, deri në moshën 7 vjeçare, dihet që e kemi marrë mjaftu shumë informacione rreth kësaj bote dhe ndoshta e dim edhe kush duam të jemi. Kështu që në anë ligjore e kemi më së të rëndësishme që t'ja bëjmë të ditur fëmijës që ka të drejtën e fjalës, që ka të drejtën e zgjedhjes seksuale, që ka të drejtën e zgjedhjes politike. Kështu që këto janë më së të rëndësishme për ta prezantuar fëmijën në çdo lloj stadi. Qofse ne duam që ta drejtojmë këtë fëmijë ku tjetër, atëherë ne po e ndrydhim atë. Në qofse ky fëmijë vërtet dëshiron që të shkojë majtës apo djathtas, atëherë si prindër, mendoj unë, e kemi për detyrë për ta çuar këtë fëmijë majtës ose djathtas. Ndërsa në anë ligjore duhet patjetër t'ia tregojmë realitetin e kësaj bote, të cilën do ballafaqohen në një moment. Dhe siç e tha dhe Genti, jemi gjithë njerëzor. Kjo është çështje më së njerëzore dhe shkon thellë dhe larg nga evolimi që ndashtësi. E qartë, po është një zgjedhje jona kur duam t'ia shpjegojmë fëmijëve gjithçka dhe nga ana tjetër një Superman mund të ketë shumë më tepër fuqi. Pikrisht, për ta përcuar mesazhin e tij, aq më tepër me edhe me figurë tek fëmia dhe merakuja nisës ngelet, fëmia mund tjetë edhe copy-paste, mund funksionoj edhe e shet diçka e bën. Po, pa tjetër, dhe fëmia do kopjoj dhe fëmia do bëj gabime dhe fëmia do dali në performantë, deri sa të dëgjoj vetë vetën plotësisht. Pra ndaj ato 7 vitet që njëhen në psikologi janë shumë të rëndësishme që fëmia të bëj hapat në mënyrë të pacënueshme. Dhe fatkesisht dhe mirësisht, në vjen mirë që po flasim për këtë temë në Shqipëri, fatkesisht shumë vonë që marja e industrisë së fumetit ose si do të që të quajmë. Novelave grafike në Shqip, novela grafike. Po, falinderit, novelave grafike, po fletë për këtë temë, ka që vonë, fëmijët duhet ishin balafequar me këto tema, jo si tabu. Në opinionin tëndë, janë të vonuar? Janë të vonuar dhe më vjen mirë që shoqëria LGBT ka arritur deri në atë pikë që
e ka thyer industrinë dhe tani ne po ballafaqohemi me këtë temë. Bieta, e kanë thyer industrinë prej shumë. Industria LGBT, pra, nëse ti jeta më fal terminologjinë e zonjës, krejt dakord sepse unë mendoj që secili nga ne ka të drejtë të edukojë fëmijën siç ai mendon që janë vlerat e duhura për të edukuar një fëmijë, por në momentin që ne themi industria LGBT, pavarësisht se nuk ekziston një term i tillë, po kjo nënkupton një lloj fuqie që ka mbrapa këtij komuniteti, i cili ka arritur deri aty sa në një farë mënyre të cënoj, unë e quaj një cënim të një personazhi ikon, është njësoj sikur të ndryshoj tani historia e Pinokut dhe Pinoku befas të na shfaqet një personazh i cili nuk e ka kuptuar shumë mirë orientimin. Është shumë mirë për të diferencë. Bëhet fjalë për fëmijën e Pinokut. Okej, dhe fëmia e Pinokut. Po kjo nuk ka, po kjo ka rëndësi dhe në një fartike. Fëmia që ka lindur në vitet 2020. Një minutë, neve flasim për edukimin e fëmijëve. Çfarë do të thotë kjo? Neve flasim për edukimin e fëmijëve në ditët e sotme. Unë mendoj personalisht që fëmia vet nuk di të zgjedhë, sidomos vitet e para të jetës së tij, se çfarë orientimi do marr. Si mundet një fëmijë vogël 5-6 vjeç deri në 7 që tha zonja, të di se çfarë ai dëshirat e tij dhe ti di ato tamam. Un kam ndeshur shumë prindër, të cilët thonë dhe jam habitur, të cilët thonë që un do t'i mësoj të tërë fjalët e fjalorit shqip fëmijës tim me pretekstin që ai të di. Mirë, po un them, a e di fëmia se çfarë fshihet mbas kësaj fjale? Të tëra fjalët e ke. Të tëra fjalët e fjalorit shqip me qëllim që ai të flet dhe ti recitoj. Po, Ida. Më falni. Mm-hmm. Dhe unë mendoj që çfarë ai fëmijë, nëse fëmia e di se çfarë fshihet mbas kësaj fjale ose mbas atij veprimi, që fshaj ajo fjalë, jam dakord. Por jo ai ti thot ose të marrë një orientim. Më fal, po ku e di fëmia çfarë orientimi ka? Edhe 15 vjeçar, si kundër e tha zonja, neve kemi pas ato luatjet tona, jam këte, jam ande, por një edukim i drejtë, sepse si shta gjendje nuk është. 15 vjeç kam idenë që kanë filluar eksperiencat e para, pëlqime dhe ti ke ndërgjegjësimin, ndërgjegjësimin seksual. Edhe për seksin tënd, edhe për seksin tjetër, kur je 15 vjeç, domethënë njihen këto, njihen edhe nga psikologjia. Por ideja është këtu që mendojë pa hyrë fare në të drejtat e njerëzit edhe të edukimit të fëmijëve që na takon t'i orientojmë mirë ata, t'i orientojmë në rregull. Unë personalisht kam qenë në përvende të shoqërisë së LGBT-s, kam qenë prezente aty, kam qenë në ambientet e tyre, i kam frekuentuar. Çfarë të them, nuk di dhe nuk jam ndier keq, por ama fëmijët kam zgjedhur që ti orientoj dhe ti edukoj në rrugën e duhur. Domethënë, kjo për mua është goxha e tepërt. Jam për fëmijët 8-10 vjeç, jo për të vegjël fare, por është disi e tepërt. Po, Ida. Po, doja të thoja gjithashtu që mjekësia një gjithato rastet të cilat lindin në trupin e kundërt nga ajo që ndjehen, do me thënë një mashkull dhe je lindur në një trup femëror. Këto janë gjithje mjekësore prej shekuj tashmë dhe dim që arrin deri në atë pikë sa njeriu ka nevojë që të ndryshojë dhe pamjen e tyre, pra ndryshojnë plotësisht me operacione, krijojnë një jetë të tërë vetëm për të mundur të paguajnë këto operacione, kështu që është e vërtet dhe fëmijët tonë duhet të prezentohen me këtë realitet sa më shpejt. Pa çfarë se si duam ne që këta fëmijë të jenë. Është një realitet të përlidhur. Po, jo, mendoj është një realitet mos e vërtet, sepse po fëmijët duan të shformohen, njerëzit po shformohen, po ndryshojnë krejt nga rrjetet sociale dhe nga filmat, i morën qafë filmat të rinj. Ajo është tjetër, ne nuk po flasim për atë gjë, ne po flasim për mirëqenien e një individi që nga lindja deri në vdekje. Dhe kjo gjë duhet parë në anë mjekësore dhe psikologjike, dhe jo vetëm se si ne ndjehemi, por kundrejt fëmijës tonë, se si ne duhet ta orientojmë fëmijën tonë. Mendoj nuk e kemi të drejtën ne të orientojmë bindjet politike, seksuale, të drejtën e fjalës. Këto janë të drejtat njerëzore dhe më vjen keq siç e thash dhe që parë dhe gjithashtu nuk mund ta bëjmë ne, e pajtohemi, da nuk mund ta bëjmë ne sepse ata kanë të drejtën e tyre, po a duhet ta bëjnë librat?
A duhet ta bëjnë këta superherojnë, këta personazhe? Ne çfarë jemi? Bëjnë totalisht gabim fëmijët tan drejt vlerave të cilat ne besojmë. Ne çfarë jemi? Mund t'jap një shembull. Pra, po, ideja të marr një shembull me që po. Cili roli ju në këtë histori? Se nuk po e kuptoj. Atyre po i lëm fëmijët aty dhe fëmijët të marrin drejtimet që duan. Që ne që ata mendojnë ose që ja sjell rrethana. Atyre roli i shoqërisë, institucioneve, prindërve, familjes, cili është, se unë nuk po e kuptoj në këtë histori. Pra, në rast se ne themi, dhe pa diskutim që unë jam e bindur që të katërta ne këtu dhe të dy personat që janë lidhje direkte, kam pasur mundësin që të zgjedhin në jetë me gjithë pengesat e tyre. Në është krijuar mundësia të jemi të lirë, po edhe të mos jemi plotësisht lirë. Tani, çështja këtu është, unë jam dakord. Nuk e plotësisht i lirë, nuk je asnjëherë. Po këtu është një diskutim tjetër që e kalon këto frazat e bukura, të jenë të lirë, të mendojnë si të duan, të votojnë këtë duan dhe të shkojnë nga të duan. Roli i familjes dhe i shoqërisë, cili është në këtë mes? Sepse këtu po duket sikur po flasim për një individ i cili është i shkëputur nga shoqëria dhe është i varur vetëm nga instiktet. Unë jam kundër. Nëse kjo gjëja do të jetë kështu, atëherë Përgjigjja e fundit i dha. Po, do jep ja një shembull në fakt që gjithashtu është bazuar në shoqërinë shqiptare, po gjithashtu dua të shtoj që më vjen keq, por ky është paksa mentalitet i gabuar, duke mos ditur se cili është roli ynë si familje dhe si prind për atë fëmijë. Është gjëja e parë, ta mbrosh që të ketë një përjetim sa më të bukur të jetës. Dhe shembulli im i parë do ishte sa po fillova që t'jepja mësim në Shqipëri, dhe ishte një fëmijë 5 vjeçar dhe nuk isha dhënë asnjëherë mësim në Shqip. Dhe pashë që vëmendja e fëmijës ishte tashmë tek droni, domethënë lart në qiell, që të më tregon mua që ai fëmijë e kishte përthithur informacionin këtu në tokë mjaftueshëm dhe kurioziteti i tij ishte aty lart. Kështu që e ka përthithur kush jetë ti, e ka përthithur kush është bota dhe vetëm kemi nevojë që t'ia japim ato liri, qoftë mendore, qoftë financiare, qoftë të gjitha, që ai fëmijë të mund të shërohet nga kjo prapambetje mendore që mund të kemi paksa në Shqipëri dhe nga kjo mos vetëdije që mund të kemi në Shqipëri. Gjitha këto shkaqe mendoj unë të një komunizmi dhe shumë mund të shkoj dhe shumë thellë me shekujt të tëra. Po ndërkohë ai fëmijë kemi për detyrë që t'ia bëjmë botën emocionale dhe atë reale sa më të sigurt, sepse janë tashmë aty. Jo, ai është sigurt se pastaj rrisin fëmijë të dobët. Po patjetër. Po patjetër. Do jetë pak i domosdoshëm. Por ato që gjejnë balancën, ato janë të drejtat e njerëzore, po. Mund të them diçka se e fundit Gent, e fundit të lutem. Po, të fundit fare. E thash në fillim edhe dua ta theksoj, domethënë, unë i kam më përpara i përgjigjja hapësirës gri. E mos ka problem, e më le të ndodhi çfarë duan, kanë dhënë e tyre se thash. Sot nuk i përkas më dot asaj lloj hapësire gri, sepse kam kuptuar që hapësira gri janë hapësira më e dëmshme e çdo lloji shoqërie. Më të rrezikshme. Është më e rrezikshme. Dhe ti tregosh që jeton në një botë të sigurt, që jeton në një botë ku je i lirë të bësh çfarë të duash. Për mua të gjitha këto janë disa idealizma të cilët ne sa nuk i bën dëm të tjerëve. Derisa nuk i bën dëm të tjerëve. Asnjëherë nuk je i lirë mjaftueshëm, asnjëherë nuk je i lirë mjaftueshëm që të zgjedhësh atë që do ti. Genti, unë nuk thash atë gjë, unë thash që duhet të krijojmë atë realitet. Jo, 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 po e kaloj unë pak më tepër. Duhet t'ja krijojmë, do të thënë, ai është minimumi jonë që kemi. Ai është standardi ku fillon. Unë kam kuptuar një gjë këtu, në shkolla këtu, në asnjë moment të dy fëmijët e mi asnjëherë nuk kanë ardhur të më pyesin mua apo të më thonë të flasin për diçka të tillë, për temat e homoseksualizmit apo biseksualizmit, sepse në përshkolla këtu nuk i kushtojnë asnjë lloj rëndësie. I kushtojnë rëndësi barazis, por nuk merren që t'ia sqarojnë shumë se çfarë është njëri dhe çfarë është tjetri. Thjesht janë të gjithë njerëz sepse nëse ti fëmijën e mëson me parimin bazë respekto jetën, respekto tjetrin. Nuk ka rëndësi se cila është zgjedhja e tjetrit në jetë dhe në aspektet në qasjen seksuale që do të ketë për jetën. Faleminderit Neda, faleminderit Anisa, Eda, Ida. Po, e fundit se nuk duhen heroizuar disa fenomene shoqërore të cilat janë normale.
Homoseksualizmi, biseksualizmi është normal, nuk duhet idealizuar apo heroizuar. Sigurisht nuk është asnjë gjë më ashtu si kundër, ashtu si kundër nga ana tjetër, Gent, besoj është e drejtë që të themi që edhe një homoseksual, biseksual mund të jetë superhero. Pra, po pse jo, absolutisht. Nuk është që i takon vetëm atyre që janë straight, pra superhero nuk ka rëndësi nga zgjedhja seksuale që keni jetë. Një superhero mund të jetë, po mund të jetë një superhero ndryshe nga ai me cilën jemi mësuar ne. Ka jo ti më shoh kësaj pjesës. Për cilën arsye ai superheroi homoseksual duhet ishte pikërisht djali i superheroit me cilin ne rritemi dhe fëmijët e baballarëve të tjerë të vrasin veten, por nuk është shoqëria në shqetësimi, nuk është kjo sepse ka një përqindje shumë klare të vrasjes. Në vitrina është i lirë ta blej kush të dojë. Je i lirë pasaj. Faleminderit edhe Ida, edhe Genti për këtë lidhje, për gjitha mendimet që ndam së bashku, do të vijojmë të flasim. Jemi deri tek novelat grafike, ndoshta film nesër, e ndoshta pjesë tekseve mësimore. Do të diskutojmë edhe në vim. Shkojmë në një ndërprerje publicitare.